çfarë gjendje rënimi është godina e gjykatës lartë dhe në çfarë kushte krejtësisht jashtë çdo imagjinate punon një nga gjykatat më të rëndësishme të vendit, çka më bën të përsëris atë që kam thënë në kryet herës, po pa e parë nga brenda se ne do të bëjmë maksimumin që sa më shpejt plani ynë për sistemimin e kësaj gjykate të shkojë në përfundim dhe kështu edhe gjykata kushtetuese dhe gjykata e lartë të marrin atë që meritojnë nga vipamja e kushteve. Së dyti, kjo ishte një seancë që sipas ligjit konsiderohet seancë pajtimi mes dy personave që janë ballë për ballë. Për mua s'ka asgjë për t'u pajtuar, sepse kjo nuk është personale, nuk është një akuzë e ngritur për një mosmarrveshje mes një personi dhe një personi, por kjo është një domosdoshmëri për publikun, për të ditur të vërtetën, vetëm të vërtetën dhe asgjë tjetër përveç vërtetës. Nëse pala që më ka detyruar të drejtohem në dyert e gjykatës do të provoj çfarë do të qoftë nga gjithë ato që ka thënë, publiku duhet ta di se si bëhet fjalë për kryeministrin e Shqipërisë. Në të kundërt, publiku duhet di po ashtu nëse pala që është e akuzuar, këto akuza i ka ngritur për të cënuar integritetin e institucionit të kryeministrit. E kam thënë që është në fillim kur kam vendosur të ndërmarr këto procese se është koha të jepet fund politikës së shantazhit, politikës së baltës, politikës së denigrimit dhe politikës së talljes së përditshme me opinionin publik dhe është koha që gjykatat të marrin rolin që u takon të arbitrit të paanshëm dhe të pavarur për të shërbyer opinionin publik me gjykimin mbi çfarëdo akuze dhe çfarëdo pretendimi. Zoti Rama, në çfarë mbrojnë në këtë proces? Kush do të jetë prova jote? Prova juaj. Qytetërimi ynë e ka zgjidhur që në kohën e romakëve çështjen e provës. Bara e provës i takon atij që akuzon, jo atij që akuzohet. Ndërkohë që nga ana tjetër unë do ta ndjek këtë proces deri në fund dhe do të jemi pranishëm në çdo seancë gjyqësore, sepse ja detyroi këtë të gjithë opinionit publik shqiptar dhe të gjithë atyre qytetarëve që turbullohen nga helmi i përditshëm që prodhon bari i Shqupit.